skema vazhdon të zbardhet element pas elementi. Sigurisht këto janë, kjo është zbardhja e radhës, kjo nuk ndalet këtu. Siç e dalloni dhe siç e kuptoni, ndonse duket sikur jemi në javë vere, pra sikur është pushim, qeveria nuk pushon, grabit, vjedh dhe skema është përderisa qeveria pushon, ne nuk mund të pushojmë dhe skema vazhdon të zbardhet. Pa diskutimi ju e pat vetë me sytë tuaj, se si kërcehet nga një punonjës i zakonshëm, kthehet në fermer, pasaj një administrator, një ngrehinë gigante, si që është inceneratorë i Tiranës, pasaj ndërkohë që mbylleshin gjithë bizneset në gjithë botën, sepse pandemia bëndet vetën, në kurin pandemis, punonjës i thjesht kthehet një pronari cili investon edhe jashtë vendit, dhe si që shikoni nuk u shtet që AZBR-ja edhe fondet e bashkimit Europian, fondet cilët kanë shqetsuar bashkimin Europian, cili ka ardhur në Shqipëri dhe ka bërë dhe kontrolet rrufeshme për këto shpërdorime të mërshme, pra lëvizet 100 milion lek me një skem e cila ka vetëm një qëllim, vjedhje e parave publike, duke kryuar kanalet, duke përdorur njerëz, duke përdorur individ, si që thamë dhe njërë tjetër, pa kursyer edhe të vdekurit, pa kursyer të moshuarit në azile, dhe tashmë dhe punojësit që bëhen nga brenda ditës, ndryshojnë statusin e tyre dhe lëvizin nga fermer, pronar, pra një skem e qartë, e hapur, me skem që ka pasur premis të kokën e saj i den e pa ndryshkushmëris, por këto fakte janë malë, kjo pa ndryshkushmëri është një iluzioni kotë për ta, sepse këtyre të vërtetave do të shkohet deri në fund dhe pa u këthyër asë njëherë brapa.